Love me, yeah. We'll be right back.
Përshëndetje teleshikues të nderuar, ju përshëndet së drejtë për drejtë nga studio e radio dhe televizionit Mitrovicës këtu në Odën e Shahirave, në kotëshen e 12 të soliterit Kosova, mund në zamër të Mitrovicës. Përshëndetje edhe për gjithë juve të cilët jeni pranë televizorave të ju duke shikuar këtë program. Tani 6 vite kemi, pra mbushën, shumë shpejt do të mbushën dhe 6 vite të transmitimit të drejtë për drejtë rapsodisë folklorike. Edhe sonë të takohemi pra të njëjtën kohë, një shtune re pra në muajin prill, ku do të prezentojmë edhe grupin të cilën na ka arritur këto, që t'ju na kënaqë zemrat tona këtu në studio, po edhe juve teleshikues të nderuar. Përshëndetje për krejt Kosovën, natyrisht edhe një respekt të veçantë edhe diasporës, pasi ata jonë pak largë, i që me këtë emision edhe qmallën. Këtë pa dyshim e vërtetojnë edhe SMS-at që në arinë mas shumëti nga Kanada e larkët dhe nga në gjithë troje tjera në botë, natyrisht edhe kemi shikushmërit tani është pikatur pra dhe Maqedonia, që në kanë arritur disa SMS-a mu para fillimit këti emisionit, pra është një shikushmëri mjaft e mirë. Këto dëshmojnë edhe klikimet në Facebook, në YouTube, natyrisht të emisioneve të mija të rapsodisë folklorike drejt për drejt nga studio dhe radio dhe televizionit Mitrovicës. Përshëndetje edhe musafirve të cilët kanë shprejt dëshiren të vinë sonte drejt për drejt. Përshëndetje Bezhet Korpuzi, mirë se ke ardhur në Mitrovicë. Përshëndetje Naser, mirë se u kem gjetë. Udhëtuat mirë? Po, po, mirë. Si kaluat rrugës? Po, lojë mirë, faleminderit. Mirë. Sonte kam një kënaqësi të veçantë që je këtu në studion e televizionit Mitrovicës, sepse janë tani 6 vite që rapsodet defilojnë kësajde me gjithë grupe, ka individ dhe të falenderohen nga zemra, sepse ki një emën të bollshëm, një emën të madhë në folklor në trevat shqiptare. Nëse falënderit për prezentim për gjitha atu, dhe ne mos por i përgëzoj për emisionin. Më thonë drejta, ne më të shukë e kërkuj folje si një orë ma heret, se në keni fëtu më këmi parasi, për shko që të ndrysh me dhijet, mirë po prapë se prapë më rendëm, edhe besej që kemë me kalu mirë, u me thonë drejten, vim prej trejve zdrenicës edhe në atë, shore zdrenicës, u në bashkë me kushërinë i nërzim shore, bashkë kemi rri, po ashtu edhe me plakisi edhe aferë plakisi janë kushëri nga ne kuhësi, edhe gjemen mo, vishëm të njëhtën këtë po, gjema. Po. Me thonë drejtën falendrejës për atë na, me thonë drejtën falendrejës mas pori për e një, si ku shumë folë. Po. Pas taj, shëndetit ma herë, shumë për i sholda atash, edhe shukve kemi mri, ku kemi mri. So në ku posë një fat atil që, me thonë drejtën e mi rri bashkë me luzimin, për 7-9 mirëve me këtë punë, mirë po edhe me potencuar në herë së nështë i sonë shtepër, e kështu si emnin e kemë, emnin e zjes boshku për nështëronë si bezet, sikur që të eshin plesht për para, shukë t'i këtuj në zemit pjetët, që ashtu po zdi tjetër shka me thonë nëserë, shodha shumë më mirë. Gjatë javës, ku është prezentua dhe promoja se do t'jesh këtu në studion e televizionit Mitrovicës, drejt për drejt është e shenume, po me siguri nga njëherë ju ka ikë edhe shikuzve, ka në vitë, eja, për një me a është bezeti drejt për drejt, po lojtë është drejt për drejt. Po atë kënaqësi që në vërtet të shpejt dëshiren të vish këtu në studio, sepse me të vërtet shikosh dhe ndëgjohesh shumë. Të regoj kështu sinqeresht. Po, fëndej, nëser edhe na shtu i përshëndes me gjitha dhe rrugës të tuën, edhe kushe ja dënë të mijenë si televizion i shoga, shikus të ju të gjithë, edhe ata si në ndëgjohen, po ata në diaspor mas shumë të se ata janë matë vëgujten, matë përmalu shumë për atë dhej. Ne po ja fillojmë, nëse s'kine e këtje tjetër dhe shka. Po, edhe jarë falimderit, ju tani do të ashtëpeni ato për mes kongës. Teleshikus të nderuar, pra sonte knaqëni deri në orën 11, ku këta shahirat, këta burra këtu në Odën timet të televizionit Mitrovicës do të naknaqin zemrat natyresht. Po, smeje edhe këtë një musafirëve është Samiu. Hashimin, se kërkoj fote, Hashimin shukin të unë, Hashim Këngjeli. Hashim Këngjeli e kemi musafirë. Natyrisht edhe bakin e kemi këto në pultin e transmitimit, i cili kom e qkep këjtë botën, rapsodin folklorike. Ja krisim. Thank you.
Thank you.
si jo në shkojnë lëne i për po se qëllime të njore të janë po shqiptoj këto doj milion do më mirë me le fjellë të jetë me një sromë këllë
ta bura zeme njumole. Kann ich
Mitrovicës, kësaj vere për pushuesit dhe mysafirët si aldrisi të reja. Motel Dardani ka rritur kapacitetin me dhoma ekskluzive, apartmane komfore, sala për konferenca dhe takime tjera, kuzhin me specialitetet të veçanta. E jani në Motel Dardani, na vizitoni dhe binduni në cilësin dhe kualitetet tona. Motel Dardani. Kompania për përpunimin e gëlqerës Naki Mitrovic. Me përvoj pune 30 vjeqare, bën përpunimin dhe shqitjen e gëlqerës së shuar dhe të pashuar, kualiteti i gëlqerës është me cilësi shumë të lartë. Transportin e gëlqerës e bën gratis deri në destinacionin e caktuar. Në pikat shqitse në Mitrovic dhe vushtri tek tregu, gëlqeria e shuar nga kompania Naki në Mitrovic është gëlqere e cilësi së lartë. Në vizitoni, nuk do të zhgënjeni. Kompania për përpunimin e gëlqerës Naki Mitrovic. Përvoja shumë vjeqare dëshmon kualitetin e lartë të servisit autoelektricist Teskenda, i cili gjenden në Shqipol të Mitrovicës. Aty mund të servisoni apo të vendosni çdo gjë në veturën e juaj, sikur drita, alarme, parking senzor, anllasere e shumë elemente tjera elektrike për veturën e juaj. E janë edhe binduni në kualitetin e lartë të autoelektricistit Teskenda në Shqipol të Mitrovicës. Salon ondulimi e Roma. Bëjmë prerjen e flokëve, rojen, shatirimin, ngjyrosjen e flokëve. Ka shumë salone, por një i vetmi dhe më i miri, Salon ondulimi e Roma. Gjendemi tek Çajtoret Kallablak në Mitrovic. Na vizitoni dhe nuk do të zhgënjeni. Salon ondulimi e Roma. Vazdojmë me rrjedhën e emisionit telesikus të nderuar drejt për drejt nga studio e radio dhe televizionit Mitrovicës. Sonte, pra, po knaqemi me këta shajira, kaluan ma tepër se 35 minuta, dhe ndëgjuam këngë valle të interpretuara nga Bexhet Korpuzis bashku me këta bura. Shkojmë pak si shpejt SMS-at, sepse ka shumë, për janë 70, sa më nga Vlezrit Patriot dhe Afrim Shyti, Naimi nga Stanovci, Bajram Nuraj nga Strelci, Vlezrit Kelmeni nga Pavlani, i pejës së bashku me Qerim Kelmendin, Abdullah Lutoni, Safet Hajra, Habib Miftari nga Baksi, Hasan Burniku nga Kaçaniku, e kemi Halil Qamil, Fadil Bislim, Lobi, Lavdimi, Ermiri nga Metegovci, pra janë shokë të cilët janë mbledhur në odën e tyne, kemi Nebih Krasnici nga Brezhnica, Enver Krasnici nga Lapushniki, Bojar Berisha dhe Leotrim Krasnici, Gjevdeti nga Halabaku, Afrim Dedinca, Emin Thaci, Edisoni dhe Ibushi nga Bablaki, Bojari nga Surqina, familja Muqkurtaj, Sheki, Ali Zogjani, pra Rapsodi nga Grabovci, na përshëndet, Agron Drenica nga Bukoshi, Sabri Dumnica, Rustem Hyseni nga... Let's go on the air,
Yeah.
Ne brigodes, kad rak berbe
White Wall. Bëjmë sigurimin e objekteve, lokaleve, organizimeve të ndryshme, sigurimin e personelit, ndeshjeve sportive, transferimin e parave. Jemi më të mirë dhe më të sigurt. Gjendemi në Mitrovic. White Wall. Kompani sigurimi. Nëse jeni duke ndërtuar shtëpi apo objekt biznesi dhe ju nevojiten materialet elektrike, tek ne i gjeni të gjitha nga kabllo dhe... Vazhdojmë me rrjedhën e emisionit teleshikues të nderuar drejt për drejt nga studio e radio dhe televizionit Mitrovicës këtu në Odën e Shahirave, pra kem shumë SMS-a, kem shumë përshëndetje nga gjithë tërë bota. Dumi vequë, sidomos sonte, ma shumë se gjysa kanodës në komë këkan, beq. Po, largë në ka qilu me shku, pak edhe atje mi u kënue. Vazhdojmë me SMS-at e ju. Muhamet Kuka nga Kaçaniku e përshëndesin, Muhamet Sakolli nga Prishtina, Zen Bylkabashi nga Bajica, Aziz Zhilivoda dhe Ahmet Krasniqi, Muhamet Grantolli, kemi Emrushi nga Dobreva, Ardian Thoqi nga Lapushniku, Ismet Aliu nga Shtrpca, Hakiu, Femizeka, Muhamet Çola, Florimi nga Komoroni, Muhameti Fitoria nga Skenderoj, Kizi nga Dobreva, Naimi, Ibrahimi, Fidani, Dritoni dhe Zeynullo nga Fshati Teqe, Avni Lutolli, Gjergj Ukaj, Haji Prengu, thojnë jemi tash në momentalisht në fshatin Dol. Abedin Sheqiri nga Kolici, Muhamet Shala nga Dalaku,
ta Fele dhe Besat Galicën, pra një përshëndetje për ta, Shukri Blaca dhe Adem Beka nga Frankfurti, Basri Gjemali nga Frankfurti, Shemsedin Begraca nga Boni, Lorikut me Motren Besen nga Suedia, Lami nga Suedia. Mande kemi një SMS tjetër, më mbrëmë nderuar Naset, të përgëzoj për zemërgjësinë dhe dashurinë që ke për mbretreshen e të gjitha muzikave tjera, thot për folklorin shqiptar e të gjitha korave, ju lumt këngëtarve sonte, thot Vlora. Përshëndetje për Vloren, përshëndetje Radio Televizioni Mitrovice dhe Rapsod dhe Respekt Sami i Bishin nga Druari, kemi Muhameti me babën Mulazimin e Migjen Besimin, Shale nga Shala e Drenicës, pra na vinë se mesat. Përshëndetje me Mitrovicën, thot sukses, thot Shemse Rizoni nga Krojmiri. Shikusit e të Mitrovicës, ju qëndroni edhe 33 minuta na kanë mbetur. Vazhdojmë. Good.
Largo poi mi è già.
Thank you.
Vazhdojmë, edhe pak minuta na ka metur deri në fund të këtij emisionit vetëm për sonte, teleshikues të nderuar, do t'i lexoj edhe SMS-at e fundit për sonte. Kemi një përshëndetje nga Rapsodia, Nagji e Bytyçi, e cila na përshëndet nga zemra, të gjithë ndajve këtu në studion e TV Mitrovica. Nagji, përshëndetje edhe për ty, edhe vllazë zotë, sa më shpejt vesh me grupin tënd na këndojsh gjithë Kosovës, gjithë shqiptarëve. Florimi, po ashtu, na ka përshëndet, do të përshëndesim shokun ton, Isak Abazin nga Mitrovica. Përshëndetje, Isak, përshëndes dhe të uroj mbrëmjet këndshme. Florim Boka nga Shtimja na përshëndet. Beqir Selimi nga Taraqa, me një patfatlumin, Elmedinin, Altionin, Harisin dhe Agronin. Hidajet Baftiari nga Fushtica e Olet. Nuhiru Stemi, me di Hasanin nga Shala Drenicës. Mohamed Benjamin Nuredin, Grantoli, Bedri Bungu, Avniu nga Krojmiri, Albani nga Gadimia, Amiri, Halit Meha nga Halit Meha dhe Mehmet Dvorani, Nazmi Shala, Shefqeti me djemt, jetë nisin je Jurgenin, Sejdi Mirin nga Kanadaja. Basa Sejdi, përshëndetje dhe për ty, Arben Shala, Gjokun nga Ceroja, Beqa nga Prishtina, Shpresimi, Adem Shamoli me djemt, Medizeka Nekovci, Nipi Lisi, përshëndet Gjyshin Lulin, Gëzim Shala, Nazmi Berisha nga Malisheva, Bislim Sylaj, Hizri Sufi, Shabani nga Shala Drenicës, kemi nga Smalusha Reshati, na përshëndet, kemi vetëm edhe pak e SMS-a, që mojmë i ledzu, mandej, Fatlum dhe Pajtim Kastrati nga Nekovci, kemi Nipat Alindi dhe Shkumbini, pra na përshëndet, Nipi Diti nga Suareka e përshëndet Lulin me grupë dhe këngë me këngën Suarek në Ubonome, Kusherina Dashuria me Bashortin Shemsin, me vajzat nga Lipjani me motrën Shkurten, ju përshëndesin dhe jeni ma të miret. Ju lumë të Shaira, ju përshëndet Qamili nga Obria dhe Komorani. Kemi ju përshëndet Hetemi nga Shala, Lulzimin me grupë. Mandej Lulzim Shala, ju përshëndet nga Shala e Drenicës, Nasër dhe Hajroja Bazi na përshëndet, kemi pak SMS-a dhe Rahim Ibrahimi nga Komorani, përshëndet Musafir në studio, posa qresh Elmi Plakicin, gjithashtu dhe ty Nasër të përshëndet shumë, kaloni si e ma mirë, falim derit, përshëndet e TV Mitrovica, përshëndet e grupin nga Shala, Gjemail Alia nga Shala me një pa, me një këngë të zgjedhur nga grupi tëngë, falim derit. Recep Gërgjaliu nga Ribari i Vogël, i përshëndes shumë në grupin nga Shala, dhe gjithë shiquse të vë Mitrovicën të ty nëse të përshëndes nga Ribari i Vogël i Lipjanit. Kemi Loreta Shala, më falni, ju përshëndet Loreta nga Shala, të vë Mitrovicën dhe Musavirë në studio, po mas shumë të i bacin lull. Vazhdojmë, mirë mbrëma, ju përshëndet Sabit Bajraktari. Hajde, hafir, hajde, sa që shtu. Përshëndet e shoku im, Bexhet, nga Besnik Qeriqi. Ju përshëndet Loli nga Studimia, falimderit. Përshëndet e keni nga Bujar Peci me familje Beqa, me familje, po ashtu nga ka përshëndet. Shkojmë me dhe disa përshëndetje, përshëndetje për gjithë nga Azizin me Vlazdin nga fshati Gurbar, mundësit Bexhet këngën e Hamdi Profesorit. Valmir Drenica nga Shala e Drenicës, ju përshëndet të gjithë juve, përshëndetje nga Musli Kastrati për juve dhe Rapsodin në knasë gjithmonë Knofshi o Burra. Tung, tung, Nasër, ju përshëndet Agim Roma nga Muzeqina. Nasër të lumë se ja paske qilu me Shaira, zemë ju knuf gjithmonë. Falim derit, pra, kështë SMS-e e fundit për sonë të teleshikus të ndëruar. Mos qoni ma SMS-a, falim derit gjith juve që keni kushtuar kohë, nga dërgonit, nga përshëndetni neve, rapsodet, posa qërisht, i përshëndet dhe gjitha ta në diaspor që janë duke na shikuar dhe nuk kanë mujtë të dërgojnë SMS-a, ose nga serveri s'kom mujtë me pranue SMS-a tjerë, kam betë hala shumë, po kam betë edhe ma pak se 10 minuta t'i ndëgjojmë këta rapsod, po para se t'i ndëgjojmë dhe dy këngë të fundit për sonte, Bexhet, si unive sonte? Mirë, falënderit.
për pritje, respekt dhe gjitha. Besoj se ta shukë këtu një mirë. Unë kam dëshirë që televizionin e jujt, në orë këmëtarë, gjithë këmëtarët në orë, por ma shumë përsesisht ata që kanë një bagaj gjonë, që kanë një prejujt mëllë dhe mi usilë këmë bukura, ta mënë me po dhe diaspora dhe kutë të jujnë edhe gjithë tritë, se folklori shqiptarën vetëm i juni edhe gjithë ato muzika popullur janë bukura se po e kanë bazën të na. E me një fjallë, ju e shumë suksese edhe i shodha që të mënë rrimë për zime. Po. Qka kini dikush nda një, nda i për i rapsatve edhe në diqka me shtue? Shper, Ljull? Unë një prefekt mirë me ka Ljull. Faleminderit gjithë juve që keni gjetë kohë. Televizionistët të nderuar, mos harroni na shkruani në Facebook, pra e keni Rapsodia Folklorike, po ashtu edhe në emën mbi emën tim është tjetri Facebook, pra janë dy Facebooka, të gjitha emisionet, të cilat transmetohen, janë transmetuar dhe transmetohen, janë duke u futur në YouTube, po ashtu edhe është një web faqe zyrtare, e cilë tani është edhe abonume në YouTube. Aty ma shumë bëni klikime shumë dhe do të shihni emisionet të cilat i realizon TV Mitrovica, pra emisioni Rapsodia Folklorike, të se cilat emisione janë të postume edhe në Facebook-un tim personal, naturisht edhe të Rapsodis Folklorike. Shkruani përmes Facebook-ut, unë do t'i lexoj përmes iPad-it tim këtu dhe çka të na mrin, kuptohet. Kështu që shkruani edhe poezi, mund të shkruani edhe natyrisht për secilën telefonat që bëni, dëshironi të keni ndonjë preferencë për ndonjë grup apo ndonjë rapsod që t'ju vjen në nejë, në dorësëm, për qefi apo për çfarë do, më thirrni në telefon, unë për secilin grup kam numrat e telefonit dhe do t'i porosis dhe do t'ju preferoj. Të gjithë janë të mirë, po ju i zgjedhni ata të cilët dëshironi të keni në odat e juaja, po jo bezhet. Edhe natyrisht që kamerat tona dalin edhe pej studios dhe vinë në odat e juaja të inqizojmë. Këto ditë kemi një sër kërkesash ku unë edhe Samiu do të realizojmë në teren, së bashku me kameramanët tanë, dhe do të inqizojmë odat dhe ku ato odat do të shfrytëzojmë rastin kur është ngarkesa më e madhe për hapësot, ti emitojmë përmes frekuencave të arta të televizionit Mitrovicës edhe i shihni se si realizohet në emision oda. Natyrisht ka me sofra, ka pa sofra, kështu që për këto mire në vesh në 044-330-500 dhe 049-330-500, ju lajmërohet Samia edhe me to mire në vesh për oda. Dërsa për emisioni, është numri im 044 dhe 049-146-145, shkruani për mes Facebooku, shkruani për mes e-mail adresës, dhe këqyrën e të Mitrovicën, sepse javlen, folklori, nuk e lejojmë me nara folklori, dhe që të vazhdojmë me folklori. Beqë, do të këndojmë, do t'i... Ramis Shores nga fshati Kleq, po nga Mamet Korkuzi, me zëtë Korkuzi, se ne jëmë lasme unë me ta, po, 12. Faleminderit, po. Shpine Kulturës, po në Lipjan. Jëmë dëshirë me orë, është 13 vjetur e unë që rikë dëshmurit Ramis Shores. Po. Dhe unë një kumësijet për herë, po, këtë televizionin e juj. Të ti kopjojnë dhe të ti... Të emi tëni, po, pa tjetë. Po, pa tjetë. Pa tjetë. E ju përshëndes, po. Dhe stopin e juj. Pra, teleshikus të ndëruar me kongë dhe vale të cilat do të interpreton këj grupë rapsodve, une ju përshëndes nga zemra. Shikone të dhe Mitrovicën, ndëgjone dhe shikone folklorin për mes frekuencave tona të ata. Shihemi deri në shtunën tjetër. Miru pafshim.
Se ku